Pavarësisht rritjes së fundit të çmimeve të derivateve, Maqedonia e Veriut vazhdon të jetë vendi me çmimet e derivateve më të lira në rajon. Kështu deklaroi kryeministri Hristian Mickovski, i cili mes tjerash shtoi se për shkak të kësaj në Maqedoninë e Veriut me naftë dhe derivate të naftës po furnizohen edhe qytetarët e vendeve fqinje. Mickovski deklaroi se nuk ka vend për panik dhe se gjendja me rezervat e naftës është stabile, duke i komentuar propozimet e opozitës për ulje të akcizave të naftës dhe propozime tjera. Kryeministri tha se janë duke shqyrtuar disa opsione që t'ua bëjnë përditshmërinë më të lehtë qytetarëve. Shtypje më të madhe bëjnë qytetarët e vendeve fqinje që vinë tek ne në vendbanimet afër pikave kufitare për të furnizuar me naftë. Por pavarësisht asaj, kemi mjaftueshëm rezerva dhe kompanitë që kryen furnizime me derivate të naftës kanë mjaftueshëm rezerva. Sa i përket inflacionit, në muajin shkurt, harxhimet krahasuar me shkurtin e vitit 2025 u rritën për 2.9%. Pavarësisht kësaj, prap mund të them se kemi inflacionin më të ulët në rajon. Jemi duke shqyrtuar disa masa, por ajo që dua të them është që nuk ka vend për panik. Foli edhe për shkeljet që kanë bërë kompanitë e derivateve të naftës në ditën e ngritjes së çmimeve, duke mos shitur naftë, por edhe masa që do të merren ndaj tyre. Paralajmëroi edhe marketet që të mos ngrisin çmimet e produkteve ushqimore, duke u bazuar në konfliktin izraelito-iranian, sepse siç tha, dënimet do të jenë të ashpra. Ta ekonomia da si vrši na vremeno. Janë bërë mbi 1000 kontrole nga ana e inspektoratit të tregut, janë konstatuar 30 shkelje, një pjesë e tyre shkelje më të mëdha, disa më të vogla. Do të veprohet në bazë të ligjeve duke ju shqiptuar dënime shkelësve të ligjit. Sa i përket marketeve, ndoshta ma marrin si dobësi kur mundohem që në mënyrë normale dhe në mënyrë krejt normale të gjejmë zgjidhje, të mos jem agresiv dhe në mënyrë të tillë të gjejmë zgjidhje. Deri në momentin e Rubikonit do të shfrytëzojmë të gjitha mekanizmat që në mënyrë normale me dialog të vijmë deri tek zgjidhja. Por nëse dikush e kalon Rubikonin, do të jemi të ashpër. Kur jemi tek rritja e çmimeve të naftës dhe produkteve ushqimore, opozita ka bërë disa propozime, siç është edhe rritja e pagës minimale, po edhe ulja e TVSH-s dhe ulja e akcizës së naftës.